Përshëndetje të gjithëve. Ku ka më bukur se sa ky berat i magjishëm, dhe shikoni se sa shumë jemi sot. Nga Skraparin Dimal, nga Kuçova Poliçan, nga Beratin Diaspor. Partia Socialiste në 11 maj, në fakt në gjithë qarkun e Beratit, po e tregon dita ditës që ne jemi jo vetëm e vetmi alternativë, por në fakt jemi ajo alternativë e cila e merr energjinë e vet vetëm nga ato që sjellin jo pozitivitet, por sjellin ndryshim, sjellin mirëqenie, sjellin mundësi për të gjithë. Ne jemi ata që e marrim energjinë nga ajo çfarë ka ndodhur në Berat. Shikoni këtë qytet magjishëm. Krahasohet me disa vite më parë apo jo? Dhe unë jam i bindur në fakt që energjia pozitive që i karakterizon të gjithë kandidatët e Partisë Socialiste do të sjellë një fitore të jashtëzakonshme në 11 maj. Dhe në fakt ne jemi shumë më tepër se sa këtu. Dhe unë jam i bindur që në 11 maj numri 5 do ta tregoj këtë gjë. Unë jam i bindur që në 11 maj ne jemi ata të cilët fuqin e marrim nga jo çfarë lidhet me Beratin, çfarë lidhet me qarkun. Ne nuk shpifim, ne nuk shantazhojmë, por ne fitojmë, sepse ne jemi forca më e madhe në vend. Dhe këtë do ta tregojmë të gjithë bashkë në 11 maj. Prandaj, unë dua që të gjithë ne që jemi këtu sot, dhe shumë më tepër, dhe gjithë ata të cilët janë diaspor që në fakt kanë ditë që votojnë për atë çfarë është alternativa më e mirë për qarkun e Beratit. Ne do të shkojmë në 11 maj me të gjithë miqt, me të afërmit, me ata të cilët e duan zhvillimin, me ata të cilët e duan integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Prandaj ne në qarkun e Beratit, me kryetarin e Partisë Socialiste, kemi bërë një skuadër jo vetëm të re, jo vetëm simpatike, por mbi të gjitha një skuadër që garanton që në çdo cep të qarkut ne ta vazhdojmë ndryshimin edhe më fort se që është bërë këto 10 vjet. Prandaj unë dua t'i ftoj të gjithë kandidatët për deputet. Po e filloj me Matean. Hajde Matea. Po vazhdoj me Erdisin, me Julianin, me Hysenin, me Enriketën, me Fadilin, me Xhekun, me Ardianin, të cilët përfaqësojnë më së miri çdo komunitet të qarkut Beratit, të cilët përfaqësojnë më së miri vlerat njerëzore, ato vlerat të cilat duhen mbi të gjitha për të qenë pranë qytetarëve, ato vlerat të cilat duhen për të ngritur zërin për ato që janë nevojat e komunitetit. Prandaj ne në 11 maj nuk kemi dyshim se çfarë duhet të bëjmë. Ne do ta vazhdojmë ndryshimin e këtij qarku, ne do vazhdojmë ndryshimin e Beratit. Ne do ta çojmë Beratin atje ku sot duket larg, po atje ku do shkojmë nesër, do mendojmë se sa mbrapa ishim. Prandaj, të gjithë bashkë në 11 maj, numrin 5 dhe Partinë Socialiste. Matea, 2 fjalë të shkurtra. Përshëndetje të gjithëve. Shikoni se sa shumë që jemi. A mund t'i ngrem flamurit? Shqipëria në 2030, flamuri do të valvitet njësoj si gjithë flamurit e tjerë, vetëm me Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Berati e ka parë se qa transformimi ka sjell këtu, në çdo step, që sa hyj dhe deri sa del, kemi parë ndryshim të jashtëzakonshëm. Prandaj Berati është me zemër me Edi Ramën. Mirëmbrëma Berati. Ashtu si që mi mbledhur sot këtu kaq shumë, ashtu t'i drejtohemi dhe 11 majt për të mbushur të gjitha kutit vetëm për Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Ju faleminderit gjithëve. Përshëndetje gjithëve. Këtu në këtë shesh kaloj shumë shpesh si një dhëndër i këtij qyteti
por sot po ndihem si zoti i shtëpisë dhe ju ftoj të gjithë që jemi këtu, por kujdes, të marrim dhe sa më shumë me vete në 11 maj për ta dërguar Shqipërinë sa më shpejt në derën e Bashkimit Evropian që është hapur dhe ne do ta përdorim këtë mundësi. Jeni më të mirët. Të dashur motra dhe vlezër, nëna dhe baballar, të rinj e të reja, ne tashmë e dim se fitoria e Partisë Socialiste në qarkun e Beratit dhe në gjithë Shqipërinë është spektakolare. Do jetë më e madhe se kur dhe kjo do të fillojë dhe nga skarpari im. Këtë e kam parë dhe e besoj në takimet që kam bërë me njerëzit, në entuziazmin dhe besimin e tyre. Këtë e shikoj në mirënjohjen e të rinjve për atë dhurat që do të marrin, për pasaportën europiane. Duke kujtuar të djeshmen, duke parë të sotmen, e nesërmja projektohet vetëm e programin frymëzues të Partisë Socialiste me leadershipin kryeministrin Edi Rama. Prandaj të gjithë së bashku të votojmë Partinë Socialiste, të votojmë numrin 5. Ju dua pafund të gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit shumë që jemi mbledhur këtë natë kaq të magjishme në Beratin e magjive. Faleminderit shumë. Skrapari dhe Poliçani e kanë ndarë mendjen të radhë, por po shikoj që si qark jemi më shumë se kurrë. Ndaj ju bëj një thirrje të gjithë të bashkuar të votojmë numrin 5 dhe Partinë Socialiste për futjen në Bashkimin Evropian dhe për të ardhmen e gjithë neve. Fitore, fitore, fitore! Kemi një këngë të bukur. S'ka më bukur se Berati. Nga Skraparin Myzekje, Kuçov, Poliçan, Dimal dhe Shqipëria në BE. Ju përshëndes përzemërsisht më 11 maj, si asnjëherë tjetër në historinë e këtyre votimeve, të tregoj forcën dhe fuqinë e këtij populli për të votuar Partinë Socialiste dhe Edi Ramën. Edi Ramën, emblemën e shpirtit të këtij populli. Të votoj fuqishëm për Shqipërinë në Bashkimin Evropian, të votoj fuqishëm për të zhytur në kënet koalicionin që ka mbajtur peng Shqipërinë. Fitore, fitore, fitore! Mirënjohje për ju që e keni mbushur kaq shumë këtë kshesh. Mirënjohje për gjithë qytetarët e Beratit për besimin e vazhdueshëm që na japin, për çdo dorë të shtrënguar, për çdo fjalë inkurajuese. Mirënjohje të gjithëve që do të na votojnë në 11 maj, do të votojnë Partinë Socialiste dhe do të japin Edi Ramës mandatin e 4. Të gjithë së bashku do të vazhdojmë ëndrrën e madhe që kemi për Beratin, ëndrrën e madhe që kemi për Shqipërinë, për ta çuar atë në Bashkimin Evropian dhe për ta çuar Beratin kampion të turizmit në Bashkim në Ballkanin Perëndimor. Suksese! Votojmë gjithë numrin 5. Përshëndetje Berati i bukur. Ju dërgoj shumë të fala nga Kuçova, sapo mbaruam një takim shumë madhështor dhe në Kuçov dhe këtu vim në Berat. Ta dini që Berata është zemra ime. Ju tani keni filluar, Beratin e shkoni me zemër dhe keni drejt. Berati është zemra jonë. Berati është zemra jonë e dashur dhe sigurisht nga Berati do të dali një pesë që është shumë e fortë. Pesë që është këtu. Berat të autokton. Ju falenderoj shumë. Fitore, fitore. Në datën 11, në qarkun ton, do të votojnë 5 bashki. Do të votojnë numrin 5 dhe nuk ka shans që Berati të dali pa 5 mandate. Ta njoftojmë kryeministrin me shumë dashuri dhe me zemër si që bën Berati.
Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje. Përpara sa të nisë sot paradite, I thash Ervinit a je I sigurt që mund të bëjmë 2 takimet mëdha në një në Kuçov dhe mjerë në Berat, sepse në Berat është shumë I madh sheshi për të mos pasur edhe të tjerë që vinë nga Kuçova e nga bashkitë e tjera. Edhe Demo tha, kryetar tha, ka ndryshuar edhe në këtë aspekt Berati. Nuk kemi nevojë për asnjë tjetër për ta mbushur plot e për plot sheshin. Dhe në ndërkohë është vërtet kënaqësia më e madhe që në të gjitha takimet nga Skrapari, ku patëm një takim fantastik, në Poliçan, ku patëm një takim të shkëlqyer, pastaj në Dimal, në Kuçov dhe këtu, me një pjesëmarrje bio 100% nga çdo bashki, kemi parë dhe unë personalisht kam parë energjinë më pozitive dhe vendosmërinë më të madhe për të marrë në garën tonë të 10 një fitore të 10 me notën 10. Mbase është një mbrëmje shumë e bukur për të kujtuar pak të gjithë ju se kur ne kemi nisur këtë rrugtim së bashku me mbështetjen e shumë kujt që këtu është në një moshë pak më të madhe, nuk kishte rrugë për të ardhur në Berat. Besoj që të gjitha atyre që e kanë jetuar atë kohë ju kujtohet se vije deri në Lushnjë dhe pastaj merre kthesën dhe futeshe në një shteg pafund, gropash, pluri, që nuk të çonte drejt zëmrës së një Shqipërie turistike siç është Berati, por të sigur të çonte drejt një vendi të humbur, të shkret, të zymt, kur ne morëm detyrën, numëroheshin rreth 30.000 turist dhe vizitor. Ndërkohë që vjet, Berati e mbylli me 1 milion turist dhe vizitor. Kjo është një nga të dhënat më fantastike të transformimit dhe një nga faktet më kokforta, nga 30.000 turist dhe vizitor në 1 milion. Ashtu si kundër vetë Shqipëria, nga 1 milion e pak turist që ishin kryesisht vëllezër dhe motra nga trojet shqiptare të Kosovës, të Maqedonisë, apo shqiptar nga emigracioni që ktheheshin, në 12 milion turist vitin e shkuar. Dhe nëse sot ky qytet buzëqesh, nëse sot ky qytet ka një ndriçim të veçantë, nëse sot hyn në çdo rrugicë dhe gjen një derë të hapur ku ka një bujtinë të mrekullueshme, kjo do të thotë se këtu në Berat dhe në të gjithë qarkun e Beratit është ndërtuar një ekonomi e re që bazohet tek turizmi dhe tek prodhimet që vijnë nga fshati, në ndërkohë që Berati është edhe një nga stacionet më të rëndësishme të eksporteve bujqësore jashtë vendit. Dhe kështu Shqipëria sot, falë punës madhe që kemi bërë së bashku, nuk është më vendi I generatorëve nga të 4 anët dhe I dritave që ikin orë qast. Në ndërkohë që gjysma paguan dhe gjysma vjedh apo lidh në mënyrë të paligjshme duke mos pranuar të paguaj. Sot të gjithë
janë konsumator korrekt dhe të barabart, dhe ndërkohë ajo që deri dje ishte një grop e madhe, borxhesh, një grop e madhe ku mungonin të gjitha shërbimet minimale, sot është një Shqipëri në pragun e shtëpisë së madhe të familjes bashkuar Europiane. Dua t'ju them diçka që besoj është shumë e rëndësishme. Ajo shtëpia e Europës bashkuar, është një shtëpi të pasurish. Është një shtëpi antarësh të një familje që nuk pranon kur të fus brenda pa të marrë të gjitha analizat dhe pa marrë të gjitha garancit që kur hyn brenda ti bëhesh një antar i denj dhe jo një problem për atë shtëpi. Dhe fakti që sot ne jemi tek pragu i derës, fakti që sot ata kanë hapur derën dhe po negociojnë me ne, duke na dhënë 3 vjet, një afat që s'ja kanë dhënë askujt më parë nga vendet ish komuniste. Dhe duke na thënë që deri në vitin 2027 jemi gati të mbyllim negociatat me ju dhe t'ju bëjmë antar të Bashkimit Evropian, nuk tregon që papritur ata janë bërë zëmërgjër dhe papritur ata po na fusin ne në shtëpi duke mbyllur syt, por tregon si shkruhet në të gjitha letrat e Komisionit Evropian kur na çon postën për hapjen e kapitullit të ardhshëm të negociatave, Shqipëria i ka kryer detyrat e veta në këtë fushë, fillojmë punën dhe vazhdojmë më tutje. Që do thot se Shqipëria ka të dhëna që garantojnë seriozitetin tonë. Shqipëria ka një progres që garanton respektin për ne. Shqipëria sot ka një pozicion që garanton një vlerësim që ky vend dhe ky flamur i yni nuk e ka pasur kurrë. Sot, mbase keni parë, mbase nuk e keni parë, unë bëra një prezantim të gjithë atyre që janë bërë në gjithë qarkun e Beratit. Dhe investimet e bëra në qarkun e Beratit, projektet e realizuara në qarkun e Beratit, transformimet falë gjithë tyre projektet e investimeve në shumatorën e tyre, nga pikpamja financiare, janë më shumë se sa që kanë bërë në Berat të tëra qeverit të marra së bashku. Në të tëra vitet të marra së bashku. Dhe e dëgjoni nga njëherë që ata që duan të mohojnë dhe të mbulojnë djedhin me shosh thonë, e më mirë se këto i solli koha. Po ju qa bët, se këto do ndodhnin. Po pse nuk solli koha në 97-ën një Shqipëri më të mirë se sa ajo e 92-shit? Pse nuk solli koha në 2013-ën një Shqipëri më të sigurt në aspektin e sigurisë në rrugë, apo në aspektin e sigurisë ekonomike, apo në aspektin e sigurisë bankave, se sa ajo e 2005-ës. Pse nuk i solli koha këto? Sepse koha sjell atë që njerëzit mbjellin dhe njerëzit korrin pikërisht atë që mbjellin. Dhe këtë e din më mirë se të tërë të gjitha ata këtu në këtë qark dhe në gjithë Shqipërinë që jetojnë me punë dhe që përmes punës krijojnë të ardhura dhe që përmes të ardhurave rrisin ekonominë e tyre dhe rrisin dhe ekonominë e vendit. Por për ata njerëz që janë populli shqiptar në punë, nuk ka vend në ekranet e televizorëve.
Për ata njerëz nuk ka vend në pasqyrat e portaleve. Për ata njerëz këneta mediatike nuk do t'ja di. Dhe prandaj kur ju hapni televizorët në mbrëmje dhe shikoni sondazhet e bëra në mënyrë të pavarur, që nga sondazhisti i Donald Trumpit deri te sondazhistët e tjerë nëpër Europë për stacione ndryshme, që thonë një zëri se Partia Socialiste ka shumicën e popullit shqiptar, patakseni kur dëgjoni komentatorët e kënetës që u habiten. Si ka mundësi që ky popull në shumicë mbështes ka akoma Partinë Socialiste? Si ka mundësi që ky popull në shumicë mendoka se Shqipëria po shkon në drejtim në dur? Si ka mundësi që ky popull në shumicë mendoka që në 2 vitet e ardhshme ekonomia do jetë akoma më mirë? Dhe shpjegimi i tyre është populli që nga i smur, populli që nga çmendur, populli që nga shitur, populli që nga bler, populli pas ka hyrë frika në palc. Dhe për këtë arsye, ata përsëri do duhet të përjetojnë shihen e hidhur të humbjes së shumë merituar, ndërsa populli shqiptar në shumicë dërmuese do të vazhdoj të mbështes vetveten duke mbështetur Partinë Socialiste. Do vazhdoj të mbështes Shqipërinë duke mbështetur Partinë Socialiste. Sepse Partia Socialiste nuk ka rënë nga qielli. Partia Socialiste nuk është një parti ëngjësh, është një parti shqiptarësh dhe shqiptaresh që mund mos jetë më e mira, po më të mirë se Partia Socialiste nuk ka. Dhe Partia Socialiste nuk është e keqja më e vogël. Partia Socialiste është e mira më e madhe që shqiptarët mund të zgjedhin. Ky është Alket Islami. Ky është prova e sigurt, e ndryshimeve të mëdha që kanë ndodhur, se Alketi ka qenë në 91-shin që e shef Shqipërinë nga lart, dhe duke e parë Shqipërinë nga lart, është bërë një mbështetës i paepur i Partisë Socialiste. Edhe më qonë mua her pas here foto nga lartë. Edhe më thot, sikur të mundja t'i merja ca nga këta që flasin për natë televizor, ta shikonin Shqipërinë si që shoh unë, që të kuptonin se si Shqipëria ndryshon në mënyrë maramëndse. Dhe ndryshimi maramëndës i Shqipërisë tregohet shumë qartë në shifra. Shqipëria në këtë rrugtimin tonë është vendi në rajonin e Ballkanit Perëndimor që e ka rritur më shumë se tërë të tjerët prodhimin e përgjithshëm kombëtar. E kishim më pak se 10 miliardë euro, sot e kemi 25 miliardë euro dhe në Shqipërinë 2030 do ta çojmë në 35 miliardë euro. Ashtu si kundër, Shqipëria është vendi ku sot ka më shumë investime të huaja se në të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe ashtu si kundër, Shqipëria sot ka një nivel tjetër komplet edhe pagash, ka një nivel tjetër komplet punësimi, ka një nivel tjetër komplet eksportesh. Eksportonim dikur, kur ne morëm detyrën, më pak se sa 3 miliardë. Sot eksportojmë më shumë se sa 9 miliardë. Kjo është Shqipëria.
që në 11 maj do të mbështes veten duke mbështetur Partinë Socialiste. Sepse në 11 maj nuk janë një palë zgjedhje si të gjitha të tjerat. Çdo zgjedhje është shumë e rëndësishme. Në çdo palë zgjedhje ka shumë rëndësi se çfarë populli gjykon dhe si populli vendos. Por, përgjithsisht, në çdo palë zgjedhje vendoset për 4 vite të ardhshme. Në 11 maj vendoset për gjeneratat e tjera. Sepse në 11 maj shqiptarët të bashkuar duhet të marrin përsipër atë që ju ka përcaktuar dhe na ka përcaktuar neve, na ra neve. Në këtë moment, në këtë kohë të historisë së popullit ton, fati që të kemi në dorë të përmbushim një mision kombëtar historik dhe ta vendosim përfundimisht Shqipërinë, e cila gjeografikisht është vendosur në mes të Europës, edhe politikisht brenda Europës, dhe jo vetëm me zakon, por dhe me ligj. Shqipëria tjetë e barabartë mes barabartësh, shqiptarët tjenë të barabartë mes barabartësh. Kjo pasaporta europiane e shqiptarëve, e cila vjen me njëherë pasi vendi bëhet antar në Bashkimin Evropian dhe i vjen çdo kujt në dorë, nuk është një dokument tjetër për të udhëtuar nëpër Europë. Kjo pasaporta është një status i ri qytetarie europiane për çdo shqiptar dhe shqiptare. Kjo pasaporta është edhe fundi i të gjitha anktheve të shqiptarëve në Greqi për pensionin, është edhe fundi i të gjitha radhave dhe pritjeve të shqiptarëve në Greqi për lejet e punës e për lejet e qëndrimit, është edhe fundi i dallimit mes fëmijëve të Shqipërisë dhe fëmijëve të Europës në dyert e universiteteve, ku me këtë pasaport fëmijët e Shqipërisë nuk do të konsiderohen më të huaj në Europë, por europian në universitetet e Europës së tyre. Edhe diçka tjetër, motra dhe vëllezër. Ne së bashku, edhe falë mbështetjes së shumicës shqiptarëve, që morën një vendim shumë të fortë, dhe që për 2 mandate rresht i dhanë Partisë Socialiste fuqinë për të qeverisur e vetme. Ja kemi dalë në diçka që nuk imagjinoj. Ja kemi dalë që t'i japim këtij vendi dhe t'i japim shqiptarëve mundësinë që të shikojnë se barazia para ligjit është e mundur edhe në këtë vend, është e mundur edhe për njerëzit e këtij vendi. Sepse kur më parë, qysh se Shqipëria doli në vete dhe u bështet, kaloi në sistemet ndryshme, kaloi në regjimet ndryshme, pa edhe mbretërinë, pa edhe kulmin e diktaturës, pa edhe një tentativë për të bërë republikë, pa edhe një tranzicion nga diktatura në demokraci, po kur nuk pa dot shqiptari një prokuror apo një gjykatës të pavarur që të thrasë përpara ligjit një njeri të pushtetshëm. Për të parë këtë, u desh ajo që shumica e shqiptarëve dhe falë mbështetjes tuaj ndodhi kur unë thosha ma jepni timonin pa të tjerë në prerë, se ndryshe nuk e bëjmë dot reformën drejtësi dhe ndryshe nuk e garantojmë dot një drejtësi që godet majtas dhe djathtas dhe shefet të drejtë. Dhe sot i dëgjoni kur thonë
qa mandatit 4 kërkojnë këta që kanë gjysmën e qeverisë në burg? Ndërkohë që unë nuk i hy fare që a është gjysma së është asnjëri, sepse ata që janë përpara drejtësisë kanë qenë pjesë patjetër e qeverisë sonë, po në mandatet më parshme. Po edhe sikur gjysma të ishin, është kjo një arsye që ne të ulim kokën, apo është një arsye shumë e fortë për të qenë shumë krenar përpara të gjithë shqiptarëve që na dhanë besimin? Sepse ju tham, na besoni që të keni nesër një drejtësi që godet majtas dhe djathtas, dhe sot unë do t'isha kokullur nëse do të kishim një drejtësi që do godiste vetëm kundërshtarët dhe që nuk do guxonte të hynte në oborrin e shtëpisë tonë apo brenda shtëpisë tonë për të bërë detyrën dhe punën e saj e pa trazuar, e pa intimiduar dhe e pa shantazhuar apo luftuar siç ndodhte jo shumë vite më parë, kur nga dritarët e kryeministrisë vriteshin protestues pafajshëm dhe kryeministri ndalonte drejtësinë që të thriste aty 3 policë për t'i marrë në pyetje dhe dilte dhe i klithte prokurores përgjithshme Lavire Bulevardi. E parafityroni dot sot këtë? Jo, nuk e parafityroni dot. E pra, pse nuk e parafityroni dot? Sepse Shqipëria sot është një hap larg derës së Bashkimit Evropian. Sepse Shqipëria sot nuk është ajo që ishte, por është një vend që po përmbyll ciklin historik të shtetbërjes demokratike, sepse Bashkimi Evropian nuk pranon antarë që nuk kanë kryer ciklin e shtetbërjes demokratike. Dhe prova më e fortë, më e padiskutueshme, nuk janë as fjalët e mia, as fjalët e Ervinit, as fjalët e askujt tjetër, por janë faktet. Dhe është fakti që sot ne jemi tek dera së bashku me Malin e Zi, që i ka filluar negociatat përpara se sa ne të vinim në qeveri, dhe që kur ne erdhëm në qeveri, Mali Zi nuk dukej fare, ishte ai shumë përpara nesh, ndërkohë që ne e kemi arritur dhe jemi bashkë me Malin e Zi, 2 antarë të arshëm të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që Serbia, që i kishte hapur negociatat në 2014, kur ne s'ishim bërë akoma kandidat, dhe kur shkoja unë në për Europë, më shikonin si dikush që të shikon dhe thot mbaro tani se kam një punë tjetër, sepse Shqipërinë nuk e llogarisë të njëri, nuk e beson të njëri, nuk e vlerëson të njëri, nuk e respekton të njëri. Ndërkohë që sot, jo vetëm e llogarisin, por e besojnë, e respektojnë dhe e vlerësojnë aq sa 5 ditë mbas 11 majit, në 16 maj, në sherin Skënderbej, nën këmbët e herojt ton kombëtar, do të rreshtohen të gjithë udhëheqësit e Europës. Për samitin e të gjithë komunitetit politik evropian, jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe të vendeve tjera, të shteteve tjera demokratike të Europës, nga Britania e Madhe tek Turqia, nga Azerbajxhani tek Zvicra, e nga Norvegjia tek Armenia. Pse? Si ka mundësi? Sepse sot Shqipëria nuk është ajo që ishte. Sepse sot Shqipëria është po aq e vogël sa që ishte, por ama ka imponuar reciprocitet në respekt. Nuk është më një Shqipëri servile. Një Shqipëri servile me pantallonat në fund këmbëve, që e shelmonin nga të 4 anët, por është një Shqipëri krenare që i shikon në sy, i respekton dhe e shikojnë në sy dhe e respektojnë.
Ama, miqtë e mi, që barazia para ligjit të mos vihet më kur në diskutim për gjenerata, që barazia para ligjit të jetë një standard i pa lëvizshëm për fëmijët tuaj, për fëmijët tanë. Ne nuk mund t'ja besojmë këta arritje, thjesht dhe vetëm atyre që do ven e do vinë në qeveri në Tiranë. Ne duhet t'ja besojmë këta arritje Shqipërisë antare të Bashkimit Evropian. Se vetëm duke hyrë në atë shtëpi, s'do ketë burr që në Tiranë do t'i shkoj mendja, si që shkon mendja sot bufit Kënetës, do shkri spakun. Do t'a kthej përmbys drejtësinë. Sepse kur hyn në atë shtëpinë e madhe atje, nuk të lë njeri më të luash me lirit dhe drejtat e njeriut. Nuk të lë njeri më të luash me parimet e shtetit demokratik, nuk të lë njeri më të luash me barazin para ligjit. Prandaj, duhet të jemi shumë të frymëzuar nga fakti që fati e deshi që të jemi ne, ata që në një palë zgjedhje të kemi një vot që mund ta investojmë për historinë, jo thjesht për qeverinë, që mund ta investojmë për të përmbushur ato që nisi si një profeci nga heroi ynë kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, kur vuri barikadën dhe na e përcaktoi si profeti i historisë son, se ku është drita e fatit ton. Jo në lindje, në perëndim. Dhe pastaj rilindasit e rimorën dhe na e lanë me shkrim amanet për brezat. Dielli për shqiptarët lindan dhe nga perëndon. Dhe pastaj gjërat shkuan ashtu si shkuan. Rruga e fatit dhe historisë son u ngatrua në përshtigje e në përhone dhe më shumë për faj të këqive brëdanesh se sa edhe për faj të armiqve tanë. Ne e humbëm disa herë trenin e historisë. Sot e kemi përpara syve. Ama duhet ta shohim dhe duhet ta marrim atë tren. Sepse duke investuar votën për Shqipërinë me BE-n në Europë dhe duke kontribuar me një vot secili që ky vend më në fund ta përmbush plotësisht profecinë e Gjergj Kastriotit, ne kemi bërë atë që bëjnë njerëzit e zakonshëm kur fati i mbledh bashk dhe ju kërkon që të bëjnë diçka të gjithë bashku për kombin, një gjë të jashtëzakonshme. Besojeni që Shqipëria në Bashkimin Evropian është një Shqipëri e re, është një forcë e re, është një organizëm i ri, dhe duke u qenë pjesë e atij bashkimi, Shqipëria bëhet e madhe sa Bashkimi Evropian. Dhe Bashkimi Evropian bëhet i vogël sa Shqipëria. Dhe mos e vini në dyshim që në këtë rrugtim ne do të bëjmë për qarkun e Beratit dhe për të gjitha qarqet e tjera edhe më shumë se që kemi bërë. Dhe kujt thot, po për çfarë kërkon ky Edi Rama një mandat 4? Pikërisht se ka akoma shumë për të bërë. Eksakt. Dhe kujt do ja lëm? Kush do ta bëj? Këneta me bufin. Me bufin që i fiket lampa në çdo 3 minuta dhe çdo generator. Po ku t'ja gjejmë generatorin? Apo me këto partiçkat të reja, që të re
kanë vetëm moshën e kryetarëve të tyre. Ju këtu në gjakun e Beratit e keni paguar shtrenjt ekzistencën e një partije të re, ju kujtohet besoj. Ju kujtohet se që keni hequr nga një partije re, që nuk e zinte vëndi, sa ndej, sa këtej, sa ndej, sa këtej. Dhe që e kishte oreksin më të madh, se që kishte stomakun deri sa i plasi stomaku. Por ama, pasojat i paguat ju, i paguan njerëzit kudo. Dhe dëgjoni se çfarë thonë këta. Nëse na vjen ne në dorë, ne do kërkojmë zgjedhje të parakoshme. Tani imagjinoni ju, ne shkojmë negociojmë me Bashkimin Evropian çdo ditë, sepse duhet kapim 2027. Dhe çfarë biem dakord atje, duhet vim këtu, ta bëjmë ligj, ta bëjmë vendim, ta kthejmë në rregull dhe parafytyroni, atje bjem dakord, vim këtu, edhe duhet shkojmë të Këneta, t'i lutemi Kënetës që hajde se duhet bëjmë të ligj. Dhe pastaj duhet rrim të merrim me këta tjerët që duan zgjedhje të parakoshme. Pse? Duan zgjedhje të parakoshme? Duan të marrin peng popullin, duan të marrin peng vendin, derisa të lodhur e traskapitur njerëzit dorëzohen dhe thonë po mirë hajde t'ja lëmë këtyre. Se janë të ri. Nuk ka forcë më të re se sa Partia Socialiste e Shqipërisë. Por ama, nuk ka dhe forcë më të vjetër se sa Partia Socialiste e Shqipërisë. Ne jemi energjia e re dhe eksperienca e korave. Ne jemi zëmra dhe mendja e shumicës. Dhe që ta mbyll tani unë, aty ku e kam pikën e dobët, nuk është rastësi që ne na mbështesim 56% e grave dhe vajzave të Shqipërisë. Nuk është rastësi. Qarë kemë? Kenu i vrejtje? Shiko, mos ki vrejtje se ti e në reshtë parë, të kap kamera, të shikon gruaja, edhe kur të shkosh në shtëpi, do të thotë si e kishe hallin? Ashtu. Ja, shef, po i drejtojmë gruas, burri është në rregull, te pesa, mbështet ty. Po. Nuk thot kot. Nuk thot kot një shprehje urtë shumë e vjetër. Pas çdo burri të suksesshëm që ndron një grua e mençur dhe e fortë. Nuk e thot kot. Është urtësi popullore. Dhe pas suksesit Partisë Socialiste që ndron forca e madhe e grave dhe vajzave të mençura të Shqipërisë. Edhe prandaj, edhe pastaj shumica e burrave na bashkohen. Ku do ven? Ku do ven? Se janë të mençur. Janë të mençur. Dhe përtej të gjitha shakave që janë më shumë se gjysma të vërtetës në rast, duhet shtoj dhe diçka. Janë prekur disa se unë thash që gjysma janë qyryk. Pse u prekën? Unë nuk flasë për individ. Çdo individ në jetën e vetë është nderuar, respektuar, po unë flasë për fushën e betejës politike. Tani, kur zgjedhja është me Shqipërinë, për Shqipërinë me BE-n në Europë dhe me bufin në Kënet për të kthyer në grop, ai që shkon me bufin në Kënet për të kthyer në grop, qa është? Qa është? Ha? Qa është? S'ka pse fyet. Mjafton që mos shkoj me bufin, të vi me ne edhe është në rregull. S'ka asnjë problem. Shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Matematikë ky është test. Ky është një test shumë i mirë. S'ke pse fyesh fare. Nëse të duket sikur dikush e ka me ty, ti shko, çoje votën me Shqipërinë në BE, edhe jenë rregull. Nuk të fut njëri fare të qyrykut, hiç. S'ka shans. Nuk ka shans. Ndërkohë,
të gjitha gravet dhe vajzave këtu, ju lutem që deri në 11 maj të bëjnë çmos, që të bëjnë sa më shumë shoqe demokrate me vete. Se kush bën shoqe demokrate me vete, minimalisht i vën gjumë burrat e tyre demokrat, minimalisht. Por në të gjitha rastet, si do që të vi puna, ne në 11 maj këtu në Berat, jo vetëm do konfirmojmë 5 deputetët, por do t'i konfirmojmë me diferencën më të thellë të mundshme. Me diferencën më të thellë të mundshme. Çdo bashki e Beratit do t'japi Partisë Socialiste deputetin e vet. Dhe deputetin e vet. Dhe ne jemi shumë krenarë se në listën e mbyllur kemi 52% gra dhe vajza. Ama fitoria duhet nxjerrë nga kutit, dhe për ta nxjerrë nga kutit duhet mobilizohemi të gjithë. Ne do të fitojmë, por ama fitoria është e kryer kur numërohet vota e fundit. Ju falenderoj nga zemra, me shumë respekt, me shumë mirënjohje, me shumë dashuri. Dhe Rovd Berati, Rovd Skapari, Rovd Dimali, Kuçova dhe natyrisht Rovd edhe Poliçani. Shumë faleminderit.